Kjo qika e dytë e Zenunit. A është farqike? Një për ta thëtë Miza. Sa të ka që si tri, si ju. Kur këj ven nuk ka me hup? Po puna jem, ka me të kur të qysh. Ka mu shmenja me shku të shpia jem. Qysh? A jetë e di që a jetë të folon? I ka ardhë vakti, më pajtu me Azemin. Qa pa thua Gjim, si më të i të morë vesh? I sholla nuk shkënte që ajo që ajtoja Gjimës që po thujnë. Heu që ma prishe ditën me sabah e më zonë ma keq. Ty nuk të kam vishu se tjetës. Ti edhe krove jam i fort. Beresht nuk i halakoti kush, e neve nga banen piskom. Edhe bajagi halakit jarani për vazhdeshin. Zënën, që të fjollë nuk jënë të mira. Këtu jënë vesh mi asit zonë në zita hirit. Po na tu pajtu me Beresht, jena ma ofër Katunit. Edhe tani as Katuni nuk mundet me bo kur gjo, pa e dit na. Unë otra! Qa kështë pas që ku pëllot? Peqa jenë veti! U ka dole, Dan. Fëllë shkam pas ke kur di se pasha tuk e qilë gërkloni të nëzire! Aty ka njerëz e nashuhin që jenë aksajt. Edhe njim në i lafë. Bravo, tamo idemo, hajtë. Ja sam Milan, glavni komandir milicije. Për këthe mos a dikë qka për thotë se kur se kum dasht kitë gu. Milani për të thotë që në gjë, po ty në 7 vje mërzi që më qëlluun këtu. E, mërë djani, sa kush e ka hangër burgun, pa pikë thaj. Ta është po merë veshti. Hajde, merë këta lopta jotja. Hajde, idi, bezhi. Milan, që shije? Mirë, po jam mirë. Për hajde t'yra re. Merë këtu pa. Bleni top 3. E bono djali fort, më skaj për kur gjëma. Dobro, Bekire, bravo. Që si poshte një shqiptari, po na duhet neve. Bravo. Ajde, čau.